Shikues të nderuar, përshëndetje. Mirë se po takohemi në emisionin Ora Egjiptiane në Radio Televizionin e Kosovës. Edicioni i ditës së sotëm i kushtohet aktiviteteve të mbajtura përgjatë javës egjiptiane, përkatësisht ditës nacionale të komunitetit egjiptian 24 qershori, ku mbajten aktivitete të ndryshme që marrin pjesë përfaqësues të institucioneve dhe udhëheqës politik të komunitetit. Për më tepër, ndjekim kronikën në vazhdim. Në manifestimin qëndror për ndërtë 24 qershori ditës nacionale egjiptiane, që u mbajt në Palatin e Kulturës Asim Vokshi në Gjakov, marën pjesë kryeministri Ramush Haradinaj, kryetari komunës Gjakovës Ardian Gjini, ministre a pushtetit lokal Adriana Hoxhiq dhe mysafir të tjerë. Me këtë ras, kreu i qeveris Ramush Haradinaj dhe nga këtu përgëzoj komunitetin egjiptian për ditën e tyre, duke theksuar se Kosova përbët lidere vendeve që respektojnë të drejtat e komuniteteve. Kryeministri Haradinaj shtoi se janë të vetëdijshëm se ka ende punë për t'u bërë, ndërsa përmendi faktin se festimi i ditës nacionale të egjiptianëve është sukses i përbashkët. Jam rrit në familje që na ka mësuar baba, na ka mësuar familja me respektuar tjetrin, me respektuar komunitetet. Edhe po duam të thonë që po vjen shumë mirë që Kosova po bëhet lidere në rajon, e tha zoti Robin, deputet egjiptian në Republikën e Maqedonisë Veriut, po bëhet lidere në respektimin e drejtave të komuniteteve. Po, tash unë i kom bërë vetonit, veton Berishës, me e falenderu, për një kujdes që kjo e ka bo, që dhe unë me kuptu ma mirë kërkesat e juja, gjitha to specifika, edhe kësishoj ne sot zbashku jemi fitus se mund të afestojmë, pra edhe në vendim qeverisë 24 që shojnë ditën e egjiptianëve të Ballkanit po të Kosovës. Veton faleminderit shumë. Nderum zëvendës ministra, bashkime Arton, nderum ish, nderum kryetari komunës i zoti Shpis Adrian Gjini, nderum ministre Adriana Hoxhiq, faleminderit shumë. Plot kolegë jemi bashkuar sot, e pse jemi bashkuar me shenu pra javën e egjiptianëve të Kosovës. Disa suksese, nuk janë shumë, po janë disa. Suksesi më i mirë, mendoj, është vetë dita e egjiptianëve, pra dita 24 qershori, po ashtu si e tha vetoni, jemi të vetëdijshëm, kemi ende punë. Pra është pjesëmarrja në institucione, sikurse në ushtrinë, policinë, në sfera tjera tjetër, punësimi, banimi, shkollimi, plot tema tjera. Po si qoni, ja kemi nisë shumë ullët, pra nishën e kemi pasë shumë ullët, po gradualisht po eqim përpara. Pra në emën qeverisë Kosovës, në emën të ishoneve të Kosovës, edhe njerë më lejoni me urue, pra ditën e egjiptianëve të Kosovës 24 qershorin, me uru javën e egjiptiane, edhe me ju lut me konë sa më të mirë, sa më të gjallë, kështu si jeni sot. E tha vetoni se Kosova shteti ynë, unë nga njerë e thëmë Kosova shpia jonë, e ton neve, edhe na do ta duim Kosovën së bashku. Faleminderit shumë. Në këtë organizim, ministre Adriana Hoxhiq bëri thirrje që shoqëria kosovare t'ju kushtoj rëndësinë e duhur të gjitha komuniteteve, në mënyrë që sipas saj të arrijë qëllimi i përbashkët, krijimi një shoqërie multietnike në të cilën të gjithë do të ndihen të barabartë. Ajo duke uruar komunitetin për ditën e tyre nacionale, theksoi se synimi i pushtetit lokal është dhe mbetet përmirësimi i kushteve të jetës, krijimi i kushteve sociale dhe politike për gjithë qytetarët e vendit. Është nder i madh dhe kënaqësi e veçantë që sot jam këtu me ju dhe kam rastin të ju përshëndes dhe të uroj festën, ditën memoriale e komunitetit egjiptian. Sot është një ditë e rëndësishme, jo vetëm për egjiptianët, por për të gjithë komunitete jo shumit që jetojnë në Kosovë. Dhe është një mundësi ideale që të gjithë së bashku të dërgojmë një mesazh për të gjithë në veçanti komunitetit shumit shqiptar, të na kushtojnë sa më shumë kohë, vëmendje dhe mbështetje për të arritur një qëllim të përbashkët, e cila është një shoqëri vërtet multietnike në të cilën të gjithë jemi të barabartë dhe drejt së cilës aspirojmë. Komuniteti egjiptian, ashtu si edhe komunitetet tjera, ka shumë gjëra për të krenuar. Tradita dhe kultura e komunitetit egjiptian janë unik, jo vetëm në Kosovë,
por edhe më gjërë dhe prandaj përfaqëson një pasuri të paqmueshme në shoqërinë e Kosovës. Edhe deputeti i Kuvendit të Kosovës, Veton Berisha, fjalimin e tij e nisi me urimin për gjithë pjesëtarët e komunitetit për këtë ditë, duke u shprehur i lumtur që ishte udhëheqës i një komuniteti lojal dhe punëtor. Ai nuk hezitoi të shprehë dëshirën e tij që një ditë të ishte pjesëtar të komunitetit të tij në detyra shtetërore, duke shtuar se nuk i duhet lëmosha, por mundësia për të marrë detyra që do t'i kryen me përgjegjësi dhe me plot përkushtim. Si komunitet egjiptian, të ndihemi krenar, të ndihemi të privilegjuar, të ndihemi shtetas të këtij vendi, kontribues të këtij vendi, më lejoni që gjithë juve që jeni këtu prezant dhe atyre që s'e kanë pas mundësinë të jenë sonte, t'i uroj ditën nacionale të komunitetit egjiptian 24 qershorit. Si institucione, bashkë me kryeministrin, bashkë me nivelin komunal, kemi përgjegjësi që komunitetin egjiptian t'i kushtojmë kujdes, t'i kushtojmë përkushtim. Kemi nevojë që komunitetin egjiptian ta kemi të punësuar, ta kemi në shkollë, ta kemi në detyra të cilat vërtet i kërkon shteti. Jam shumë interesuar që komunitetin egjiptian ta shohë në detyra shtetënore, ta shohë në polici, në ushtrinë e Kosovës dhe gjithandej ku ne mund të kontribuojmë. Jemi shumë të interesuar që komunitetin egjiptian t'i japim detyra. Nuk na mjafton lëmosha, nuk na mjafton dhënia e të mirave të gatshme. Ne jemi punëtor. Na japni mundësinë zoti kryeministër, sepse ne do t'i fitojmë vetë. Sot në Gjakov shohim pjesëtarë të komuniteteve pakic që janë inxhinier, arkitekt, mësues, jurist. Çka do thotë kjo? Kjo do thotë që komuniteti po ngritet nivel tjetër. Edhe po vjen ditën që ju tha vetoni që mos me pas nevojë me i dhon dikush diçka, po me qeni zoti i vetvetes. Edhe kjo gjendje ka me urrit si ortek, se nëse prind janë shkolluar edhe fëmijët kanë me qenë shkolluar edhe ka marrë një ditë që me të vërtetë komunitetet mos me pas nevojë për kur falmoshe, se janë vendin e vet, tha kryeministri Haradinaj jashtëzakonisht sakt. Un po du me ju uru 24 qershorin, bashkë ditë e mirë, midis qershorit shumë i festojmë ndihmën festat, mi uru jave në komunitetit egjiptian dhe mi uru çdo të mirë në punë edhe në jetë. Faleminderit shumë. Shefe shefe, një dynia, dhe kush ma din ha, din që ka. Shefe shefe, një dynia, dhe kush ma din ha, din që ka. Kush ma din ha, din që ka. Iku në mosha, e zmjë në ma. Dhe kush ma din ha, din që ka. Iko në mosha, e zje në mua. O iko në mosha, e zje në mua. O kusho shtaj që banë të rëmua. Iko në mosha, e zje në mua. Kus është taj që banë të rëma, kus është taj që banë të rëma, është vetoni e në katera. Kus është taj që banë të rëma, veton Berisha në katera. Flasim tani rreth takimit të deputetit të Kuvendit të Kosovës, Daud Haradinaj, me veteranët e ushtrisë të çlirimtare të Kosovës nga radhët e komunitetit egjiptian. Për më tepër hodhësi, ndjekim kronikën në vazhdim.
Ndarja e mirënjohjeve për kontributin e tyre gjatë luftës së Kosovës e veteranëve të UÇK-së të komunitetit egjiptian u bë gjatë një darke ku i pranishëm ishte deputeti i Kuvendit të Kosovës nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Daud Haradinaj. Në këtë takim me bashkëluftëtarët, Haradinaj tha se duhet të luftohet për të drejtat e komunitetit, duke i adresuar problemet e caktuara njerëzve kompetent. Ai theksoi se vetëm duke bashkëpunuar do të mund të dëgjohet zëri i secilit egjiptian. Besoj që kjo do të jetë vetëm fillimi i punëve të mira dhe një garant që nuk do të luajë monësh. Në Kosovë vlera më e madhe për bashkëtosh, do të thonë se ne dimë e respektuar një tjetër. I kam çdo do të jam që i kam pas mandat, ta e din shumë mirë që na bak s'ka vetë çfarë ngjyre që jesh lumi, thotë ka kop edhe ke ecë. Thotë, a ke pak më i vrojtë, a pak më i bardhë, ata zëdhijtë nuk në kanë qyrë farë. Ta është na duhet me rujt një tjetër, me rujt vendin tonë, se na qëtë vend e kemi përbashkët. Edhe të me qëto vlerat përbashkëta që e kemi tona ka lakë. Po edhe ju të me konë pjesë aktive, duhet me konë pasevë, duhet mes me tonë ahu shka po bojë. Edhe ju të një lezë motora, edhe ju me shku me qukë një më shkollu, edhe ju me ju ka zhuk njëve, shka është rruga e marë mësë milion me dalë, morën të rruga lash, edhe ju me një mu brezin e ri, se tash po s'ka dhonë, alon është e mi ri, po ju keni mi pasë 10 shkumë, 20 vjetë shkumë mas luftës, aj që u lehen luftë, se të 20 vjeqarë. Me një fjallë, unë jëmë një njësë pas pari për angazhimin luftë që e këtë luftë, për kontributin e madhë. Edhe nëse këto pa një shetë një kush jashtë Kosovës, mesazhi është që në Kosovë jemi konë bashkë. Ne nuk kemi luftu kundër civilve, kundër popullatës, por kemi luftu kundër aparatit shtetëror të Miloševićit. Që s'na ka vetë hisë, po ka dash me bo këtu lëvadhisht, pa njësht t'i veni e mi pru tjerë. Dhe që kjo në shmija ju, është mesaj jo vetëm për kënej në rajon, po kushtë që e shë, do të me ditë që në Kosovë, toni mi konë bashkë për me konë të lirë. E deputeti i Kuvendit të Republikës Veton Berisha falenderoi pjesëmarrësi duke thënë se ndihet krenar me veteranët nga radhët e komunitetit egjiptian, duke shprehur mbështetjen e tij të vazhdueshme për të punuar për gjithë komunitetin. Ai u ndau mirënjohjen e veteranëve të UÇK-s. Kolegë, na keni zbor fytyrë. Po deri në asaj që momentet më të vështira kur ju s'e keni ditë se ne sot do ta gëzojmë këtë rrjedh, do të kemi një fest për bashkë, edhe duke festuar se nuk e ditë. Ju keni një nga ty ku e keni, nuk e keni ditë sa keni me dalë më përjetë. Kështu që unë, si përfaqësu si komunitetit, lezitemi zedhën nga komunitetit, e kam obligim të ju shprej një njëjë dhe falenderim sinqer për krejt ato që keni bo në luftën shkrimtare të tyuj, dhe ne fal juve, fal angazhimit tyuj, bashkarisht për gëzojmë këtë liri, për gëzojmë pavarësin, kemi ndërtu shtetë, kemi ndërtu vlerat tona që janë institucionale, kemi kriju përfaqësim institucional, kemi ba një organizim shtetënor që në shumicën e rasteve e ka lakmi rajoni sidomos, sidomos në aspektin e përfaqësimit komunitetit dhe pozitës komuniteteve në shoqëni. Kosova e ka dëshmu që komunitetet në Kosovë janë vlerë për Kosovën, nuk janë ba, nuk janë ngarkesë, por janë pasuri për shtetin. Dhe jam shumë i lumtur dhe krenar që boj pjesë në një qeverisje ku e u vdes një personalitet i cili jo vetëm këtë tjovë që është duke më shtetë aktivitetin javës e zipjane, por është në prej 6 ditëve të aktivitetet 3 ditë është bashkë me ne. Dhe më në 3 ditë aktivitetet zë të Radinaj do tjetë bashkë me ne. Kjo e dëshmona dhe njerë që në qeverisje janë personalitetet që jemi më fatë dhe zotit që të qëndrojnë gjatë, mirë po për momenti komunitetit e zipjane po ndihet mirë. Shikues të nderuar, në fund ndjekim takimin e zëvendësministrit të Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, të mbajtur me nxënës dhe studentë nga radhët e komunitetit egjiptian. Për më tepër, ndjekim storjen në vazhdim. Prevalla është event takimi maturantëve dhe semimaturantëve. Në këtë aktivitet, ata dëgjuan ligjëratën informuese për rolin dhe rëndësinë e regjistrimit të shkollimit të mesëm dhe atë universitar, të cilën e bajti zëvendësministri i Arsimit, Artan Berisha. Gjatë bashkëbisedimit, ai informoi të rinjet e komunitetit për rëndësinë dhe mundësinë që i ofronte digasteri që ai drejton pas shkollimit, duke ngritur çështjen e problemit të studentëve egjiptian për akomodim në qendrën e studentëve.
Berisha tha se vendosja e tyre nëpër konvikte tashmë do të jetë më e lehtë pas arritjes së marrëveshjes me drejtuesit e konvikteve dhe atë të mesës së studentëve. Ju tregum për mendësi që i kemi në universitete dhe isha duke thonë se këta të studente që regjistrohen në universitete, problemi po, sfida po është akomodimi. Ku kanë me banuar ata, ku kanë me marrë tolla për ushqim, për shpenzimet e tyre për gjithçka. Na kemi menduar me këtë pjesë. Kemi biseduar me konviktin dhe me konviktin dhe menzën e Prishtinës, me drejtorët, do të drejtorët me konvikteve dhe menzëve, kemi arritur marrëveshje që ti akomodon një numër të konsiderueshëm të komunitetit egjiptian në konvikt dhe në menzë, prandaj kërkoj nga të gjithë ata që janë studenta, të vinë të flonë të ne dhe ne jemi të gatshëm për akomodimin e tyre. Kemi marrëveshje mbi 15 studentë me regjistruar në konvikt dhe në menzë, dhe ndarë është e mirë të shpëtëzojmë këtë mendësi dhe të jemi pjesë e menzës dhe konvikteve. Zëvendës Ministri Berisha tha se ta shetutje në numëri konsiderueshëm i studentëve egjiptian do të ketë mundësi të vendosen në konvikte, ndërsa theksoi se vetëm me një arsimim të mirëfillt të rinjet do të mund të arrijnë qëllimet që i kanë për të ardhmën e tyre. Miqtë dashur, ishte kjo e tëra çfarë kemi përgatitur për edicionin e ditës së sotme. Deri në takimin ton të radhës, ju vazhdoni të shoqëroni me emisionet e Radio Televizionit të Kosovës nga Onora Mirbeqi.